Këtë javë në kuadrë të reportajit ma pikturë andrën, jemi në shtëpinë Shaban Sadiot nga Mitrovica. Është një shtëpi e stilit ultramodern, që nënkupton gërshetimin e disa stileve në brenda saj. Sigurisht që prezantimin e kësa shtëpie do e fillojmë nga dhoma e ditës për të vazhduar në ambientet e tjera të saj. Pronari i kësaj shtëpie thot se së bashku me bashkëshorten e tij i kanë pas ide të qarta, mirë po e kanë parë të domosdoshme edhe konsultimin me arkitekt në mënyrë që idetë e tyre të realizohen në perfeksion. Gjatë ditës ulë me nu së në trojet, për të pjurë për kafe dhe biseduam për punën e banesis tu, edhe vendesëm të t'jallem arkitektit besimi. Gjatë vëmëntimit e arkitektve, e kemi zgjedhë një arkitekt, Yldë Shaqin, që e kemi besu punën, edhe jemi ndashëm të nashëm, jemi të bëfasun. Të gjithë ata që kanë ideja, ju kësha përpëzu që pandimin e arkitektit të mos të fillojnë të punojnë, se puna po Po është kjo hoç. Pronari i kësaj shtëpie më herët na tregoi se idetë e tij i kanë konsultuar me arkitektin dhe arkitekti i cili i ka realizuar ose i ka sjellë në mënyrën më të mirë të mundshme idetë e tij në realitet është Yldë Shaqiri i cili është këtu pranë me neve. Yldë, sa ka qenë vështirë realizimi ose realizimi adekuat i ideve të Shabanit? Po, çdo ide, çdo kërkesë si po vjen tash investitorit, dita ditës është më interesant, dita ditës është më impenjuse për neve, kërkon më shumë për neve, në sfidon më shumë neve, për shkak se tash burimin informacion, burimin në qasim për kanë gjithë të drejt edhe në mënyrë të shpesht në forume botërore të qoftë dizajnit, qoftë revistat ndryshme, qoftë televizioni dita ditës prezenton më shumë dizajn, dhe kjo ka impunu nevojnë që njerës ose i nevojnë kompetitive, konkurencën mes njerësve, dhe dëshiron që për jetë më komode, duke organizu një interjer më kualitativ. Edhe unë e di ditën mirë kur Shabani Leta kanë cokat në zyrën tonë dhe kemi diskutu, kemi bërë skicat e para një fleta 4. Aty jemi pëlqy në kuptimin në thojza dhe aty kemi pa që ka vend për me bashkëpunu dhe ta zhvillojmë këtë ide. Mandej, kemi ardhë dhe kemi vizitu dhe ambientin dhe që ka mundu me ndryshu në këtë ambient. Kërkesat e ty në unë shpresoj që i kemi përshtat, i kemi akomodu nevojat dhe kemi ardhë deri të një zgjidhje ku kemi pas funksion të mirë, ambient të ngrohtë, ngjyrat hapuna, me theks të veçantë diell kemi shti, për çka kanë kërkesë, diell kemi shti shumë në ambientet banimore. Dhomat e fjetjes të fëmijëve i kemi organizuar nga lindja, për sa të rekomendohet si në aspektin edhe ekologjik, edhe psikologjik, edhe funksional të asaj dhome, edhe përderisa krinat që kanë qenë me karakter dytësor, kemi organizuar edhe veri, edhe veri perëndim. Që kam nda përshtypje në këtë ambient është ndryqimi, nuk është një lampë e thjesht, është një ndryqim ku është ty plafoni, si keni arritur deri te kjo, pse keni bërë këtë thyrje? Kryesisht ndryshimi në ambientet e banimit, kemi dy lloje ndryshimi fillimisht. Është ndryshimi natyror i cili është më i këndshëm dhe më i miri. Edhe duhet të bëjnë që mos edhe arkitektët dhe dizajnerët që të lënë hapësira të hapuna, madje është një normë që përcaktohet ku thotë 25% e sipërfaqes së dyshemes duhet të jetë madhësia dritares. Apo kupton drejt. Domethënë, të paktën nëse 10 metra katrorë ka dhoma, 2 metra gjys katror, duhet jetë hapësira e dritares për nevojat e dritës, për nevojat e komunikimit me ambientin jashtëm, për nevojat që ti mos më undi i izolum në atë hapësirë. Edhe ndryshimi i dytë për kohën e mbrëmjes, ndryshimi kur s'kemi dritë të mangët nga burimet e dritës natyrore, sigurisht që është ndryshimi artificial, i cili në këtë rast kemi bën një efekt veçantë, mundam të them, që s'kemi përdorur as shandan, as abazhur, as lloje lustrave të ndryshëm. Këtë ndryshimin e kemi qëndror indirekt dhe ndryshimin skajor që është ndryshimi për
shtimin shtesë të nuancave dhe dekoreve të murit. Në dhomën e ditës, përveç mobiljeve shumë të përshtatshme të lëkurës me ngjyrë turtull, lëkurë është përdorur edhe në disa pjesë të murit të shtëpisë. Përmes mureve të thata nga gipsi është krijuar ndriçim indirekt të cilin e quajnë instalacion dekorues. Gjatë përpilimit të ides në hapsirën për qëndrim ditor të kësaj shtëpie, është shfaq një shtylle madhe e cila ka penguar arredimin korekt të saj. Mirë po, arkitekti kësaj i ka bërë zgjidhje, duke shëndruar në një shtyllë shumë të bukur, ku edhe ka vendosë një kamin me etanol. Sigurisht që kur vim na me boni në benzin në interierit, na nuk e gjojna shpesh herë benzin që shdojnë më organizua. Dhe pa tjetër duhet më zhvendohet disa mbune ose disa shtylla dhe në këto rastin edhe në operacitet kolon ose shtyll mes domës ditës. Tendenca ka qenë me rritë domën e ditës, me qenë sa me hapën, edhe me ofru qasit mirë kuzhinës ka shtyllë domës ditës. Kështu që në erdhëm të në zhvendohet ku patëm një shtyllë një pelhur betoni, që ka dimenzionet të egzagerume të shtyllës, për ashtu konstruktive të gjithsesi. Dhe në pamundësi, kuptohet me lujt me këtë shtyllë, ne u dasht me bo një intervenim në shtyllë. Dhe me ndumë që përmes të i dhani natyrë ma të ngrotë të saj shtyllë, përdorëm gurin traventin si dekod, e më shtyllëm me dru anë dansore që jenë ma të impreta dhe ma të vrarështë për kalim të banorve, gjatë shpizimit, dhe vendosëm një kamin me etanol, i cili neve na mundëson të vendoset edhe në vende ku nuk kemi o gjak, para pam që ishë në fillim që të përdorët kamin. Unë besoj që kemi kriju ose ndërkëndë të matë ngrota në ambientin e kësaj shtëpije, gjendët për kërish vendi ku unë mund. Hapësira qëndrore e shtëpisë përveç këndit për pushim aktiv, përbëhet edhe nga kuzhina dhe trepezaria. Pronarët e kësaj shtëpie kanë vendosur që kuzhina e tyre të ketë ngjyra të ngrohta, të cilat janë në harmoni me dhomën e ditës. Kjo kuzhinë ka formë të L-s dhe është e bashkangjitur edhe ky ishull ku sigurisht shfrytëzohet për përgatitje dhe për servim. Tani largohemi nga kjo hapësirë për të vazhduar për në dhomat e fjetjes. Gjalli pronarit e ka emnin Andi. Na bashkë me Andi na det, kemi shku e kemi zjedh tapetin në murit dhe bashkësh me familje kemi zjedh në gjyren, na pat pëlqyn në gjyra petrol. Kur jemi të dhomat e të mive, kujdes të veçan duhet të ishtrojmë nuancave të ngjyrave që përdorim. Jon disa ngjyra që e ndihmojnë zhvillimin psikologjik dhe ndihmojnë zhvillimin e tërsishëm të fëmijës, ndihmit pozitive të tij në atë ambient. Kështu që kemi përdorur ngjyrën petroll dhe ngjyrën nëse mund ta quaj gri apo lloj i ullinit. Se nuk është as e gjelbërt, as nuk është e hert, mirë po këto nuanca në përshtatet edhe me urinë të tjera, siç e kemi organizuar të shtratin,
e kemi organizuar vitrinën përcjellëse me librarinë e vet, të këndim për punë dhe deponin apo dollapin e veshjeve. Te dhoma e pronarit është përdor plafon i lëshuar për arsye të përfitimit të dritës indirekte dhe për gjumë më të shpejt, kjo pjesë e plafonit është e veshur me lëkurë të dizajnuar në mënyrë amorfe. Tu duke shtëpia e Shaban Saliut nga Mitrovica, ndërsa javën e ardhshme do të prezantojmë shtëpinë e vllajit të tij, e cila ka të njëjtat metra katror, por është e organizuar krejt ndryshe. Ne presim edhe më tutje propozimet tuaja për shtëpi të bukura në faqen tonë zyrtare në Facebook, Shtëpitë e Bukura të Kosovës, viz RTV 21.